Qendra e shërbimit stomatologjik, e cila përbëhet nga dy dhoma, ngjitur me godinën e maternitetit prej disa ditësh, u nënshtrua një rekonstruksioni të vogël i cili ka dhënë një pamje tjetër, ku janë kryer punime në merimetimin e murave, lëryerjen e tyre me bojë, lëryerjen e dyerve dhe dritareve, si dhe rregullimin e prizave. Ky shërbim vjen punën për përballimin e urgjencave stomatologjike edhe shërbimit të terapisë, ku edhe mbulon shërbimi falas për moshat nga 0 deri në 18 vjeç, si dhe për pensionistët apo invalidët. Kjo qendër stomatologjike ka gjithsej 4 mjekë dhe një infermiere, e cila është një ndër qendrat e njësisë vendore që mbulon më së shumti rastet urgjente, ku edhe numri i vizitave shkon rreth 250 në muaj. Shërbimi stomatologjik pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor vjen kontrollet edhe në shkolla për depistimin e dhëmbëve të nxënësve.